Sot, me rastin e ditës botërore të ujit, hidroregioni Jugor në prizren ka pasur një varg organizimesh për të shënuar këtë ditë ndërkombëtare. Dita ka filluar me nënshkrimin e kontratës në mes të hidroregionit Jugor dhe komunës së Prizrenit për furnizim me ujë të pijes për 24 orë, kurse pas kësaj Fadil Berisha, zyrtar i lartë i kompanisë dhe njëri në cilësinë e zëdhënësit e kësaj kompanie ka folur për këtë datë rëndësishme, duke aplikuar se kjo datë ka rëndësi të madhe për botën. Kuadrat e ditës botërore të ujit që tashmë jeni informuar edhe ju, edhe hidroregioni Jugor ju ka bashkangjitur aktiviteteve të cilat janë paraprakisht në nivel global, botëror, po edhe evropian, po edhe Kosova ka paraprakisht aktivitete të ndryshme. Hidroregioni Jugor ju ka bashkangjitur motës të ditës botërore të ujit, që është ujë një thesar nën toksor i padokshëm, dhe në kuadrat e këtyre aktiviteteve në rreth parë është bërë edhe nënshkrimi i kësaj marrëveshjeve që tashmë u informuat, ndërsa me nxënësit e shkollës teknike 19 marsi të drejtimeve për kace janë parapo vizita tek impianti ku nxënësit do të kenë mundësinë për të informuar për të gjitha funksionimin e impiantit dhe mënyrën dhe qëllimin e impiantit për tratimin e ujit të ndotura, po ashtu edhe do të bën edhe vizita në burimet kryesore të kompanisë, konkretisht në galerinë kryesore që kemi përballë lidhjes së Prizrenit. Duke u bashkangjitur edhe këtij kësaj moto botërore, natyrisht është që qëllimi kryesor është që ta vlerësojmë sa më shumë ujin dhe të ruajmë burimet nën toksore. Ku them kët, duhet ta kuptojmë që pa marrë parasysh që në nivel global ka probleme me furnizim të ujit të pijes, kjo është edhe një nxitje më e madhe për gjithë neve, por edhe për gjithë konsumatorët që ta vlerësojmë dhe ta ruajmë cilësinë e ujit të pijes, sepse gjithmonë uji gjithmonë është jetik, por edhe jo i mjaftueshëm sa të kesh përdorim në një mas të konsumit. Mirësisht kohët e fundit është rrit një vedisim, është ka një përmisim të vedisimit të qytetarve, edhe pse edhe kjo rëndësi i është dhënë më tepër edhe nga institucionet relevante, jo vetëm nga kompanitë rajonale të ujësjellësit, po edhe nga kuvendet komunale, po edhe nga qeveria në këtë drejtim, edhe shoqatat e ujësjellësit në nivel të Kosovës, dhe në këtë drejtim është punuar mjaft, por ende duhet punohet më shumë në rritjen e sensibilizimit të ruajtjes së niveleve të ujit, por edhe cilësia e ujit të pijes që është mjaft më rëndësi. Natyrisht, kjo rezulton edhe me rritjen e nivelit vedisimit siç tashmë përpara, por edhe të kryer të pagesave të konsumatorëve, pasi që është një element jetik për jetën. Pas kësaj, një grup i nxënësve të shkollës së mesme 19 marsi nga Prizreni në mënyrë të organizuar kanë vizituar fabrikën e ujit ku atje bëhet përpunimi i ujrave të zeza, ku me këtë rast përgjesi kësaj fabrike inxhinieri Lulzim Paçarizi u shpjegoi nxënësve në mënyrën e punës së kësaj fabrike. Qëllimi është që ne të kemi sa më shumë njohuri për vendin tonë dhe të kemi njohuri për profesionin që jemi tu marr dhe të dim se dhe të mbrojmë ambientin ku ne jetojmë. Po patëm shërime shumë të qarta, na treguan se si përqindja e filtrimit të ujit sa ishte dhe me ato makinat të cilat filtrojnë ujin. Unë mendoj se është shumë e rëndësishme për vendin tonë sepse ne duhet të dim që duhet ta mbrojmë vendin dhe lumi ka pasur nevojë shumë që të filtrohej sepse ambienti ndodhej më shumë e më shumë. Nxënësit në këtë rast kanë mbetur të kënaqur nga puna që po bëhet në këtë fabrikë. Ata u shprehën me shumë admirim për punën që po bën kompania. Po kështu sot nxënësit dhe punëtorët e kompanisë kanë vizituar edhe pikat e grumbullimit të ujit të pijes në Prizren, si dhe pikat e burimeve.